I brendshëm ndodhet në Leshk ku mban fjalën e tij në lidhje me situatën problematike të fjalëve, të flakëve, ndjekim. Mbështetëse kryesisht nga ajri, nuk kemi në kushtet që kemi nevojë për forca zjarfikse toksore, por nga ajri do të jetë nevojshme. Un kam pasur komunikim edhe me ministrin sloven gjatë ditës, dhe ata kanë mundësinë dhe kanë kanë kapacitetet që përmes mekanizmit të mbështesin. Ndërkohë, ministri i mbrojtjes është në kontakt me KFOR-in për të sjellë edhe mundësinë e përdorimit të helikopterëve të KFOR-it gjatë këtij operacioni, i cili është një operacion i vështirë. Në rast se do të ndalet era, siç i kemi parashikimet e ekspertëve të forcave të armatosura diku pas mesnatës së sotme, gjëja do të ndryshojë për mirë. Por në kushtet e kësaj ere, të gjitha, le të themi, të gjithë puna jonë është e pamundur që të japë rezultatin që duam gjithë. Kështu që në këtë aspekt, unë mendoj që kjo është një përmbledhje e momentit. Mos harrojmë që këtu po luftohet prej më shumë se 24 orësh tani më, pa ndërprerje, dhe na duhet që një pjesë e zjarfikësve ti spostojmë në vendet ku shfaqen vatrat e reja zjarrit. Janë 5 vatra zjarri aktive në momentin që flasim. Ku paraqitet situata më vështirë? Tani situata më vështirë është këtu që shikoni, por edhe te pjesa që shkon për Tirana hedhur, por unë jam shumë i shqetësuar edhe për pjesën që lidhet me kurorën mbi qytet, mbi kishën, ku drejtori i përgjithshëm shërbimit zjarfikës, shefi shtabit përgjithshëm të ushtrisë, forcat e policisë janë gjithë aty për të ndërhyrë, por duhet kuptoni që është një kurorë mbjell me pisha. Dhe pisha është si një mjet shpërthys në vetvete. Kështu që në këtë aspekt ju e keni parë se si boçet e pishës fluturojnë dhe shpërndajnë zjarrin në largësi shumë të mëdha. Kështu që kjo ka sjellë edhe këtë pjesë. Natyrisht nuk kemi në kushte tani për të bërë analizë e fakteve, e të arsyeve që sipas vlerësimit paraprak të policisë shtetit nuk kemi të bëjmë me një zjarrvënie të qëllimshme, pra sepse dihet në këto raste duhet bëjmë ç'është e mundur gjem autorin dhe përfitoj nga ky komunikim publik të ripërsëris një thirrje që kam bërë çdo ditë gjatë kësaj vere, dhe jo vetëm. Ju lutem, çdo qytetari të këtij vendi, edhe kur nisesh për një gjë të vogël brenda arës tënde për të djegur disa shkarpa apo disa ferrë, në shumicën e rasteve këto kanë çuar në këto zjarre. Rasti për shembull në Malsinë e Madhe, dje që kemi bërë publik ose shumë raste të tjera pikërisht burojnë nga kjo lloj papërgjithshmërie. Nuk lejohet të ndizet zjarr për asnjë qëllim. Dhe nuk po kujtoj se nuk është ky momenti, kujtoj parashikimin e kodit penal sa i përket zjarrvënies, edhe kur kjo është e paqëllimshme. Prandaj le të vazhdojmë punën, besoj keni ndjekur që të gjitha këto struktura shtetërore janë në krye detyrës. Do të vazhdojmë ta bëjmë detyrën dhe natyrshëm të shpresojmë që, siç u thash, të kemi edhe motit ose kushtet klimatike me ne. Faleminderit. Zotë Ministre, dhe një pyetje të fundit, a kemi një bilanc sa i përket banesave të përfshira nga zjarri apo edhe hoteleve? Tani nuk kemi hotel të përfshirë nga zjarri. Për këtë asnjë prej hoteleve nuk është i përfshirë nga zjarri. A kanë rrezikuar, a janë rrethuar, patjetër. Por për asnjë moment, asnjë ndërtesë, edhe një banesë trekatshe që keni parë, zjarri ka ardhur, nuk ka ardhur nga pjesa që rrethon. Zjarri ka ardhur direkt në çati. Një çati druri. Kështu që në këtë aspekt, megjithatë, vlerësimet e dëmeve do t'i bëjmë më mbrapa. Ne do duam të garantojmë pronën, por mbi të gjitha jetën e gjithë qytetarëve dhe turistëve të kësaj zone, sepse Bosarroni jemi në një prej destinacionit më të rëndësishme turistike. Faleminderit.
Mirëndoqëm deklaratën e ministrit të brendshëm në detyrë zotit Ulën Balla, i cili foli për situatën e zjarreve dhe vatrave aktive të zjarreve në zonën e Lezhës në këtë qark, ku sipas tij nuk kemi të bëjmë me zjarrvënje të qëllimshme, sikurse është theksuar edhe nga ana e policisë. Nga ana tjetër kemi nevojë për forca zjarrfikse, ka theksuar ministri, por gjithashtu nënvizoi se ministri i mbrojtjes është në kontakt me KFOR-in në lidhje me këtë situatë, e cila po përkeqësohet. Mirë ishte me lajmin e fundit, faleminderit që na ndoqët. Thank you.